Praqitën kove të funit edhe do kuri që i popli nuk i ka pas, si vetvrasjen, vetvrasja. Kjo është veper që ka të bëj me djallë, që nuk i largohet nga koka asë një qasje, janë bush mendjet njerit përse është gjallë, janë ngushton rrugën që duhet të bëj vetvrasje. Këtë e bëjnë me katarët, që s'kanë besim në vetë vetën, nuk kanë dohë ma partë të shqiptarët me amarë vetës jetën. Të shqiptarët ka qenë zakon, me i dashtë të gjithë në votër, me dashtë babe, me dashtë nonë, me dashtë vlaje, me dashtë motër. Deri 120 antarë kanë jetu e bashkë, e vetëmja familje po thujnë në botë, njeri tjetërën e kanë dashtë, nuk ka dohë fjallë të ligë njeri tjetërën të thotë. Unë këtë kohën time ka mëri, disa herë ka dalë në televizor, në mes tyre ka pas dashuri, nuk i ka bajtur bashk askush me zarë. 100 lloj vujtje i kanë pas të partë, prej vujtjev të shkaut në malë kanë dalë, ashtu i kanë munduar barbartë, e veti shpirtin nuk ja kanë marë. Edhe me pleqëri të thellë duhet me pajtue, edhe me smundje me kancerë, edhe varfria në të pas të kaplue, veti shpirtin mos ja merë. Fëmijët nga shtëpia kur janë largue, prindet të tyre gjithmonë kanë qa, sytë të tyre veç kanë lotue, mos po vdesin fëmijët pa i pa. Nuk mbyt kush bab as non, as nuk mbyt vla as motër, pa i hynë zemër një dushman, atëherë nuk i dhimbet as kush në votër. Kur të dëgjon njeri u të shejtonin, e hynë gjak në shpirtin zemër, ma në dorë dhe vetë nuk e ka timonin, ka me bon që ka t'i bon emër. Kur të kryn e merë vesh se që ka bo, atëherë e sheh të vërtetin, qysh jetoj unë tash në këtë dynjo edhe veti ja merë jetin. Dorasi nuk i dhimbet askuj, por i vjen kesh njerëzve për atë vepër, e ajo, për të gjithë është i huj, mos i pafë shumë asë në botën tjetër. O të rije, e këzofshi jetën, mos të ndodhë në mesjush për plasje, me ndoni sa ma tepër për vetën, e kurse si në vrasje, vla vrasje, vetë vrasje. Këtë nuk e kanë pas shqiptarët adet, e asë nuk duhet me pas kur, e dim që kemi me vdekë, por të vdekësëm si burë.